Ka një zhgëllim thellë. Se kanë ardhë, kanë premtu, kanë rrit. E kanë ikë. Dëgjova. Dhe kjo është dëmi më i madh që këta njerëz i kanë bë politikës. E kanë bë të duket edhe më dyshimt edhe më pa besueshëm. Si përgjigje shablon për pyetjen tënde, nuk kam ndërmend me të dhënë. Kështu që jo do ta jap unë përgjigje. Pa përgjigje s'jam. Dy përgjigje do t'jap. E para është këtu në Lezhë nuk kam ardhur për herë të parë. As si kryetar opozite, as si njeri i angazhuar në politikë. Kam ardhur kur kam qenë ministër transporti, kam ardhur kur kam qenë ministër i jashtëm. Kam ardhur kur kam qenë ministër i brendshëm. Më kanë sjellë detyra të ndryshme, për fatkeq edhe për mbytjet më kanë sjellë si ministër i brendshëm. Pak para se më ardhu kisha një general amerikan në zyrë. James Johnson, komandant i forcave supreme në Europë, në kohën që unë kam qenë ministër i jashtëm, më kujtu për shkak të asaj që parashtrove. Dy angazhime kisha unë si ministri juaj i jashtëm, i gjithë shqiptarëve. NATO-n dhe me hap diskutimin për me heqë vizat për shqiptarët. Natyrisht kisha edhe detyra të tjera, se ishte koha e pavarësisë Kosovës, dhe ishte detyrë mbi detyrat që ta ndihmonim atë proces dhe të siguronim një Kosovë pavarur mrena kufive të saj, pa i cënu asnjë centimetër katror. Them që këto tre detyra kryesore para shqiptarëve dhe para kombit, si ministër i jashtëm, i kreva me sukses. Për detyrat e mia si ministër transporti, gjykoni jo vetëm nga rruga e kombit, po dhe nga investimet që keni pas këtu në këtë qark, unë i mbaj mend disa për tyne, qofshin rrugë, qofshin ujësiellsa, qofshin ndërhyrje, natyrisht nuk i zgjidha dot gjitha, po një pjesë të madhe detyrave që kisha të ngarkuara nga kryeministri, më aq buxhet sa kishim, që ishte asnjë e gjashta e buxhetit që harxojnë këta sot për fasada. Besoj që i kryem disa punë të mira. Si ministri i brendshëm, detyrë mbi detyra kisha heqjen e vizave për shqiptarët. Kur ju a thash, nuk e besonte njëri. A ti kujtoj pak se këtu ndoshta trinë se mbajnë mend, po ju e mbani mend. Radhën në për konsulata e në për ambasada. San konsulat në Shkodër e san konsulat në Tiran e në ambasada. Kur ju a thash, më keni bo pytje të zakonshme. Këtë pytje. Kjo ishte pytje. A ka për të bë? Pra, radhë parë, para se të përgjigjem, ju të regoj rekordin tim deri më sot. Qa detyre më shngarku, qa detyre kam marë për sipër, e kam kry, dhe prandaj vi sot prap me kokën lartë para jush. Tashti, ju keni një thënje, nuk e di gjokë, malësia e ka, apo mirë dita, që thotë burri ka kohë me ukorit. Kush e thotë këtë? Okej. Okay. Tashti, unë kam dhe shumë kohë me ukorit, se dhe jam i ri, 25 vjeç jam. Skam ndërmen më ufshe, as me ju ikë përgjësive që kam, e që po kërkoj. Prandaj, për t'ju përgjigjë pyetjes tënde, po prap këtu do vi, të ballafaqohem e t'ju shohën sy. Këtë rrugë ju parashtrova për ta nxjerrë bujqësi nga kriza, këto janë masat që mora e për t'ju pa si kanë punuar këto për ju dhe si kanë dhënë fryte dhe rezultate për familjet tuaja në terren. Ndoshta jo këtu, ndoshta në një fshat tjetër. Por këtu e kudo në Shqipëri nuk kam për t'ik ballafaqimit me ju për gjithçka që sot e konkludojmë dhe nesër e kam për detyrë ta zbatoj. Përshëndetje zotjet. Mirëmbrëma zoti Zef. Po. Mirë se të një gjohë me shumë vëmenje. Zef për Zef e kom një atje për këtë fulla. Hamba e se së prish punë. Nuk shkohet dhe në civile. Ta një gjemë, duhet, ta një gjemë, se njeri ju do shta e ka pas me në benja thonë diqka edhe ati. I dhja për zistë si pa thënë ty, ja kam thënë në ati. Fjallë për fjallë. Dhe aj nuk më nërë marë, ma më për fëshuas me ne, për dhe ty për thamë, a do të vishë mua me këty dhe herë, me së të fjallë si fulle sët, unë kam qenë me salën të tungë, me fatosin, me dresin, me tonë, kam qenë sunë brekë bëndës. Se kam leje më rejtë dhe më bo 57 vjetë të tungë. Pasha një një zonë se brunë. Unë jam të bëve që i pyte dhe zdo me shumë a gjatë në shkollës kam.
A do të kthesh mua marrë ul për rreth tukë sera afër shtëpisë gëzimit on shkinkulla dikun me ne dhan prap sto fjal si thosh po. Për me sto fjal mua më ke ngret jam i metër 60 në bonë 2. Se kam Josefin tash i lorë të ta më shumën prall, bu se kom prall, kom primen. Falim derit. Zef, para dite. Mas dite që dush. Mas dite? Që dush. Kam... Falim derit. Të një gjova, të falim derit. Kam edhe një stal lopë. A ty dhe? Sa lopë ke? Kam një 15 kërën. Si kam sot, pa i kam se, ka në mërgatësia mi mojna. Edhe te në zekë me mojë ka i thë i një gjopë. Por, jam të thënë ta, halo dhe i nësët dhe i sin le kësh marrë prej kuj se kam. Kam marrë një herë për një front rogut, kam marrë një herë do në ofë që e prunë të më tha, për ku morë dhe ty dhe ti nafë tha një 200 litra, se të takojnë për zitorin, jo për mu, jo. Për zitorin, mi ka dhanë, nuk i bje hosha. Por që si e burë, që si e burë, flesë të fjallë stash, i fulle, u knosa. Dhe në që se keme ne i fulle, mas i dalish kërë minister, marrë një jekë du, atërë di sa këburë. Falim derit. Në mos e hikë që shokë, në ti mos të hajti këtu ma. Falim derit, sir. Edhe në atë respektive... Gjoja parë që kuptoj është, ka një shgëllim thellë.